De bravo, po çfarë ishin sot spak? Un profesionale. Se tipit po çfarë po pyetën? Profesionale duhet ta kuptoni se jeni gazetar. Profesionale për cilën hetimi? Për cilën ngjarje? Çfarë deklaruat? Çfarë po jashtë ngjarje? Un profesional. Profesionale të tipit? Të tipit duhet të zhvilluam këtë ligj për vetëdorën e spakut. Cili ligj? Kush do të provojë? Ata çfarë mendojnë?